Ne e dim se të raportosh dhunën nuk është e thjeshtë, por jeta me dhunë nuk është thjeshtë. Ka zgjidhje, kërkon dim. Pranon të dhunohesh apo shfrytëzohesh? Ka zgjidhje. Mos pyet më gjatë, drejtohu tek ne për ndihmë. Ti nuk je vetëm, ke gjithë mbështetjen tonë. Telefono falas, linjën e këshillimit për gra dhe vajza në numrin 116-117. Mos heshtë, reagimi jot shpëton një jetë. Dhuna dhe dëmton ty dhe fëmijët e tu, denonca. Ligji të mbron, kërkon mbështetjen tonë. Ne ju mbështesim me një paketë të plotë shërbimesh. Ti mund të ndohesh e pavarur ekonomikisht. Ti vlen, ti meriton të jetosh pa dhunë.